Ne sot në shtabin, si përsi të jashtë dhe koqëm, bajtën prapë mbledhjen. Mbledhje që dhe ka qenë si rjedhoj e takimit të mbrëmshëm në presidencë, në lidhje me situatën e krijuar në gjithë vendin, por konkretisht edhe për neve në këtë vend. Në këtë mbledhje kemi marrë disa vendime, vendime të cilat mendojmë që janë të nevojshme për arsye të vendimit më të saktë dhe më të fortë ndaj qytetarit për shkaqet e sigurisë. Ne dimë të gjithë që kjo sëmundje është një sëmundje e cila ka një zinxhirë dhe cili trashëgohet nga njëri tek tjetri qytetar, dhe mendojmë që të bashkangjitemi të gjitha mekanizmeve të cilat janë duke u përdorur vetëm në këtë vend në drejtim të asaj që çkputin zinxhirin e infektimit të qytetarëve tonë. Në këtë drejtim sot prapa pa të morëm disa vendime në shtabin presidatet jashtëzakonshëm, edhe do t'ju njoftojmë në këtë pra. E para, mbyllje të gjitha lokaleve hotelerike ku hyjnë kafeteritë, restorantët, ëmbëltorët, gjelltorët, bastorët, bazenet, fitneset, hapësirat për rekreacion në ambientet të jashtë dhe të mbyllura, gjithashtu edhe restorantët në pompat e benzinës. Përjashtohen furët e bukës, ushqimorët dhe banatorët. Dyta, tregu do të punojnë në mënyrë të reduktuar dhe vetëm për produkte ushqimore, duke i dhënë përparësi shitjen e vendor dhe distancë e tezëve të jetë minimum 2 metra. Në një hapësirë prej 4 metra katror të ketë vetëm një qëndrim prej një personi. E treta, është formuar ekipi kujdestar i shtabit të emergjencave që do të jetë për nevojit qytetarëve dhe do të jetë kujdestar 24 orë përmbrenda administratës komunale. E katërta, kryqi i kuq do të shpëndaj ushqim të nxehtë nga kuzhina popullore në adresat e caktuara ku ka nevojë. Thekse të veçantë janë familjet të cilët janë në karantenë në baza të vendimeve të kufive të cilët janë bruar duke hyrë në vendin tonë. E pesta, inspekcioni komandantëve jetë në teren për t'i kontroluar bizneset. E gjashta, shtabi ka vendosur që me kërkesë të bizneseve private, prodhuese, të ia lejojë qarkullimin të përkohshëm të punëtorëve gjatë orarit të tyre të punës dhe në orët e policore, për shkaqe të ndrimeve të shumta të cilat ka mundësi të ketë një prodhues. Këto do të bëhen përmes begjeve identifikues dhe të autorizuar nga komandanti i shtabit për situatat e jashtëzakonshme. E shtata, çdo xhami në Komunën e Prishtinës të lejohet nga një person për lëvizje dhe gjatë orës policore. E teta, dy persona do të lejohen në Bashkësisë Islame, një mashkull dhe një femër, për rast të përgatitjeve të kufomeve në rast ndonjë vdekje, normalisht me përgatitje të sigurisë për vetë ato dy persona. Kryetari Arifi ka bërë apel të gjithë mergjimtarve që jetojnë jashtë vendit, si në Kosovë dhe shtetet e ndryshme, që të kujdesen edhe mos të frekuentojnë në vendlindjet e juaja. Kjo është një masë e përkohshme që është në të mirën e juaj, pasi që edhe për të ardhur do të futeni në karantinë nga shteti. Gjithashtu, kryetari Arifi ka njoftuar edhe zyrtarisht që janë evidentuar dy raste të cilat janë në hetim e sipër që gjenden në Vranjë. Gjitha masat që janë ndërmarrë kanë për qëllim shtuarjen e kujdesit dhe vendësimit qytetar me theks veçantë qytetarët e moshuar që kanë rrezikun me permanent. Në administratën komunale gjithashtu është marrë vendim që orarin e punës ta shkurtojnë vetëm 4 orë në ditë dhe të ketë vetëm një person në zyrë. Apel, sidomos mërgjimtarëve. Ju kisha lutur të gjithë mërgjimtarët, të cilët gjenden jashtë vendit për momentin, është spaku në Kosovë, por është edhe më larg, që të keni kujdes dhe mos të frekventoni dhe mos të bini në vendlinjen tuaj. Kjo është një masë e përkohshme që është edhe të mirë në juaj, pasi që edhe më ardhë ju vetëm futeni në karantinë nga shteti. Nuk ka kur një farë kuptimi të lëvizimi kur dyshohet që jeni të infektuar. Gjithashtu, duhet të njoftoj sot zyrtarisht që kemi pasur dy raste të cilët janë jo të konfirmuar që janë të infektuar, por janë në hetim më sipër, të cilët gjenden për momentin në Vranjë, dhe besoj që kjo do të na vendisojë edhe më shumë që ne të jemi më të kujdesshëm, që të jemi më të qartë, më të vendisuar për mundësinë që ekziston që mundim të infektohemi përmes kontaktit të tepërt, sidomos në nejet të cilët bëhen mbi
50 persona më shumë. Kështu që të gjitha masat të cilat na kemi marrë prapë sot, janë në përputhje me rrëzimet të cilat i ka prur qeveria, dhe gjithashtu janë në përputhje me kontekstin këtu që është vretur ditëve të fundit, që nuk kemi mjaftueshëm të vendisuar. Këto masat janë prapë të përmbështuar kujdesin, përmbështuar edhe mendjen, por edhe i shërben sigurisë, sidomos të qytetarëve tonë të cilët janë më të vjetër, të cilët janë moshë të shtyrë dhe janë të rrezikuar. Ne në administratën komunale gjithashtu kena marrë vendim që orarin e punës të shkurtojmë, të bëjmë vetëm 4 orë në ditë, të kemi vetëm një person në zyrë. Shërbimet të cilat kanë më shumë persona të ndrohen ndrymë dhe së paku të funksionojnë me një minimum të asaj që është e mundshme, ka thënë kështu në konferencën për media, kryetari i shtabit për situatat të jashtëzakonshme, Shqiprim Arifi.